Romeo Caray publicon foton presidentit Meta dhe plas deklaratën e fort. Juristi Romeo Caray ka ironisuar përmes një postimi në rrjetet sociale. Presidentin Ilir Meta, ky i fundit postoi dje në Facebook një foto ku tregonte se kishte shkuar tek Berberi. Gati për një javë të re, bashkë me miq të rinj, shkruante Meta krahas fotos. Mirpo juristi Romeo Caray, përmes fjalëve të ish kryeministrit Sali Berisha shkruan: "Kok e qelbur, kok krimi. Shpresojmë të publikoj fotot. Kur qelte ruante dhe ripte popullin e tij." Megjithatë, fotoja i bën reklam fantastike Berberit, i cili ka fituar aftësinë dhe durimin të qetë një kok maksimalisht disproporcional dhe siç e ka përcaktuar miku më i madh i tij Sali Berisha. "Kok e qelbur, kok e krimi." Shkruan Romeo Caray.